përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, është edicioni lajmeve në News24, titujt kryesor. Një avokat në Vlorë ka rënë pre dhunës fizike nga 2 persona. Avokati Kujtim Cekrani e ka denoncuar ngjarjen dhe ka thënë se 2 personat e kanë kërcënuar vazhdimisht për të hequr dorë nga një çështje rrëmbimi që ai përfaqëson. Gjykata ka kërkuar materiale shtesë nga prokuroria për Viktor Markun. Disa dëshmi dhe pamjet e kamerave të sigurisë kundërshtuan alibinë e Markut, sipas të cilit ai kishte qenë jashtë Shqipërisë kur ndodhi krimi. Në 24 orët e fundit ka patur një rënje të ndjeshme të numrit të rasteve të reja me COVID-19, vetëm 33 raste. Në spital ndodhen 82 të shtruar, 10 në terapi intensive dhe 1 në intubim. 31 dhjetori i 2020-s është afati i fundit i aplikimit për pajisjen me pasaportë biometrike. Në Komisionin e Sigurisë u diskutua projekt ligji ku thuhet se për personat mbi 75 vjeç kjo pasaportë do të jetë e fundit të cilën do të posedojnë. Meta priti sot në zyrën e tij Zef Mazin, kryenegociatorin e Shqipërisë në procesin e negociatave për integrimin në BE. Më pas, ai shkroi në Facebook se siguroi ambasadorin për mbështetjen e plotë të presidentit të Republikës. Në takim me shoqatën e mikrofinancës shqiptare, kryetari i Partisë Demokratike konfirmoi si prioritete të qeverisjes së ardhshme fuqizimin e biznesit të vogël, hapjen e bizneseve të reja, kreditimin e tyre, punësimin e të rinjve dhe mbështetjen e bujqësisë. Shqiptarët e luginës së Preshevës të Bashkuar shënojnë arritje në zgjedhjet në Serbi. Kreu i koalicioneve të shqiptarëve Arfi konfirmoi për News24 se synojnë të marrin mandatin e 4 deputetit për të mbrojtur të drejtat e shqiptarëve dhe debatuar për dialogun Kosovë-Serbi. Ishin titujt kryesor, ndërsa tani do të ndjekim drejt për drejt kryeministrin Rama tek hidrocentrali i Moglicës. Është gati 650 metra mbi nivelin e drejtit të lartësisë. And for the phase of operation, we collect or check the weather forecast 9 days ahead to have control on the water level here. Sa i përket fazës së operimit, kemi kontroll paraprak me kontrollimin e parashikimit të motit rreth 9 ditë përpara, që bëjmë parashikimet e mbushjet dhe shkarkimeve nga So produkti. we will not go about the highest regulated level to have the safety of the dam and Për ta the komanduar area nivelin e around. rezervuarit në mënyrë të sigurt, që të kemi parashikime të sakta se si do arritet, planifikohet të arrihet mbushja. Kush është niveli i rezervuarit? What is the level of the reservoir? It's close to 648. Niveli maksimal është rreth 448. Tani është 448, maksimali është 450. We have more than 1 meter left. Yeah. 648 është aktualisht, 680 është maksimali. Domethënë jemi 2 metra poshtë nivelit maksimal sot. So the point, as you saw, for the spillway is to have safety. Edhe shkarkos të sipër është pjesë e elementeve të sigurisë të dijes për të kontrolluar nivelin e mëshit. Why these parts are not uniform? It is built up like this to step up, because if not, it will be have a slope. Okay, so it's in purpose, right? Yeah, it's done for excavation work, so it's easier to do the excavation Just to work. do it into steps so that to just reducing the flow. And it's a rock both inside all over here to stabilize the area, so it will not go down also. Pjesa e shkallëzimeve ka qenë një pjesë e Jo, ndërtimeve shkallëzime, jo. atmosferore. I'm not talking about the escalation. I'm talking about these surfaces that are not covered. Yeah, it's a fall It's off. fallen down. Yeah. What we're going to, as part of the deal, it will just be put. Good. Thank you. Okay. Thank you. Perfekt, do kalojm tunelin, kanë edhe stacionin elektrik, që është pjesë tjetër e rëndësishme e veprës, që do ta vizitojmë. Është tuneli Uji merret nga rezervuari me një tunel rreth 11 kilometra deri tek godina e centralit që është 90 në kufirin e Gramshit në Korçë. Kilometra dhe pikërisht nga Tigra
Deri në këtë centralë janë ndërtuar afërsisht 11 kilometra të tjerë të cilët sjellin ujë nga diga pikërisht në centralën elektrike. Veçantia e saj është pikërisht ndërtimi që është bërë brenda në shkronjë. Është në vend të thënë i pari ujit të saj në Shqipëri, do të thënë ja sa ai kontrolli të mobilit nuk të bëjë dot erimit të banjës apo dhe nga i banjës nuk të bëjë këtë ndërtim mobilitës. Kemi marrë këtë dhe zotin Hans Boni, që është managjeri operacional. Dhe kjo deklaratë do të duar tek i për sa i përket menaxhimit eficient edhe gjenerimit të energjisë. Okay, as she mentioned, we are in the tunnel and it's around 400 meters to go into the powerhouse command. Si që përmendje dhe Rigela, jemi brenda tunelit të aksesit për të hyrjen e centralit, që është 400 metra nga rruga nacionale nga hyrja. And there we have two units for electrical production, and let's say the discharge of this is 60 cubic a second, 60,000 liters in a second we use to produce. Centrali mobilitës është përbërë nga 2 njësi turbina shprehësis, edhe kapaciteti i përpunimit të ujit është rreth 60 metrë kub për sekond, shkarkimi maksimal për prodhojnë në maksimum. And this is connected, as you saw, to the dam with a 3.5 kilometers long head-raised tunnel, and the water head is 300 meters. Lidhja e tunelit nga rezervuari deri në centralë është rreth 11 kilometra dhe hashi i krijuar në rëndësia e rëndës ujit është rreth 300 metra për rëndje. And for normal operation, we will do a maintenance on this one once a year. So it will be operated once a year. It's around 450 kWh delivery. Prodhimi mesatar vjetor i centralit mobilitës është rreth 450 gigavator në vit, edhe mirëmbajtja planifikuar është në herë. So this area here now is 25,000 square meter with rock, so it's removed. So it's Përmimet për hapjen e kavernës apo shpellës së centralën ka qenë rreth 25.000 metrë kub. compared to 10 floor high building. Edhe lartësia nga themeli deri në çati është rreth sa një pallat vjetër. Normal. If you want, we can go in the control room. Shkojmë tek salla e kontrollit, ku komandohet. So everything is monitored from here. Gjithçka kontrollohet, menaxhohet dhe monitorohet nga kjo sallë komandimi. And the main operation is done from Banja. So all things that happen here is also followed up from Banja. Por aktualisht kjo është fazë sallë kontrolli provizore, pasi menaxhimi normal i hidrocentralit bëhet nga hidrocentrali i Banjas. Kjo është vetëm për fazën e tallishme që kalon në prodhim të përhershëm dhe pastaj do të kontrollohet nga hidrocentrali i Banjas si gjithçka nga ndërtimi. Për autoritetet shqiptare, veçanërisht Ministrinë e Energjisë që ka qenë me ne në këtë projekt që në fillim dhe ka besuar po aq sa ne në zhvillimin e këtij projekti deri në arritjen e rezultatit sotëm ku filluam fazën e shfrytëzimit të përhershme në centralën. Më vjen mirë që jeni të kënaqur me bashkëpunimin. Në fakt kur ka filluar puna kemi pas probleme për zgjidhur për t'ju lehtësuar gjithë procesin, sepse ju e mbani mend shumë mirë që ka pas njësër hallësh të mëdha për projektin, edhe në radhë parë ndërtimi i rrugës, po edhe njësër çështje tjera dhe më vjen shumë mirë që e kam
Kam dëgjuar edhe nga drejtuesit e kompanisë që përkundër perceptimit në Shqipëri janë ndjerë më mirë se në shumë vende të tjera nga pikpamja e seriozitetit, e shpejtësisë dhe transparencës së qeverisë. Thank you very much. This poor branch will stay for 50 years. Do qëm drejt për drejt kryeministri e vendit zotin Rama dhe ministren e infrastrukturës dhe energjisë zonjën Belinda Balluku në nisjen e aktivitetit tregtar të hidrocentralit të Moglicës. Ndërkohë do të vijojmë me lajmet. Një avokat ka rënë pre e dhunës fizike nga 2 persona për shkak të detyrës që ushtron. Avokati Kujtim Cakrani e ka denoncuar ngjarjen në policinë e Vlorës, duke thënë se 2 persona dhe kanë kërcënuar vazhdimisht për të hequr dorë nga një çështje rrëmbimi që ai përfaqëson. Avokati Kujtim Cakrani ka denoncuar në policinë e Vlorës se është dhunuar fizikisht nga 2 persona mëngjesin e kësaj të hëne, fare pranë zyrës së tij në lagjen Petoshati. Sipas tij, kërcënimet nga 2 agresorët kanë qenë të vazhdueshme dhe I kërkojnë të heqë dorë nga një çështje që përfaqëson, e cila ka të bëjë me humbjen e një personi. Rreth orës 8 jam dhunuar fizikisht nga 2 persona në afërsitë të zyrës time në qytetin e Vlorës, të cilët në mënyrë permanente gjatë gjithë këtyre ditëve për shkak të detyrës, sepse un jam avokat I një çështje të cilën një person rezulton I humbur dhe unë përfaqësoj familjarët e personit të humbur dhe për këtë arsye kam patur kërcënime të vazhdueshme nga persona të panjohur, por të identifikuar dhe jam dhunuar duke më kërcënuar fizikisht, më kanë dhunuar duke më qelluar në pjesë të trupit dhe natyrisht më kanë kërcënuar që unë të heq dorë nga mbrojtja dhe nga përfaqësimi I kësaj familje. Avokati shprehet se I ka vënë në dispozicion policisë dhe kamerat e sigurisë pranë zyrës ku 2 agresorët tashmë të identifikuar kanë shkuar vazhdimisht dhe është në pritje të vënies së drejtësisë dhe arrestimit të tyre. E kam denoncuar dhe do vazhdoj ta kërkoj deri në fund zbardhjen e kësaj çështje dhe arsyet pse këta persona në mënyrë të vazhdueshme kanë qenë gjatë gjithë javës janë paraqitur pranë sekretarisë së zyrës time. Dhe unë ja kam shpjeguar me detaje policisë sepse është për shkak të detyrës. Jam pyetur nga policia, I kam vënë në dispozicion edhe pamjet filmike të zyrës time, të studios time dhe policia tani është I ka ngel policisë që ta zbardhi sa më shpejt të çështja sepse është e papranueshme në shtet demokratik ku të dhunohet avokati. Si pasojë e dhunës nga 2 personat, avokati ka marrë dëmtime të lehta në fytyrë, ndërsa shprehet se nuk I friksohet kërcënimeve dhe se nuk do të heqë dorë nga çështja që përfaqëson. Gjykata e Tiranës ka kërkuar materiale shtesë duke shtyrë për nesër caktimin e masës së sigurisë për Viktor Markun, I arrestuar në Mal të Zi pas ekzekutimit të Hekuran Billës. Avokati mbrojtës tha se ndalimi I klientit të tij ishte në shkelje të rëndë në mungesë të një urdhri nga prokuroria. Vendimi I gjykatës është shtyr për nesër. Arsyeja është sepse kishte një shkelje shumë të rëndë të ndalimit të shtetasit Viktor Marku. E gjithë procedura e ndjekur në shtetin e Malit Zi dhe në Shqipëri është krejtësisht kundërshtim me ligjin, me nenin 253 dhe me nenin 228 e vijus kodit procedurës. Në konstatohet që ndalimi I tij është haptazi I paligjshëm dhe në shkelje të rëndë drejt vlerësisë themelore të njerëzit. Viktor Marku ka dhënë një alibi shumë qartë, I cili thotë që në janar unë kam qenë në shtetin e Malit Zi, jam ndaluar aty, kam shoqëruar nga forcat e policisë pa ndonjë akt të dërguar nga Shqipëria I cili të njihej me një urdhër ndalimi, arsyeën e ndalimit siç e ka edhe Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë dhe ndonë se nuk janë këto akte, pra ai është shoqëruar dhe mbahet I ndaluar. Ka një verifikim sistemi tim I cili konstatohet dhe u relatua nga prokuroria që ky person ndodhet në shtetin e Malit Zi. Viktori thotë nuk jam autori I kësaj ngjarje. Unë jam në shtetin e Malit Zi, kam qëndruar atje, kam punuar rregullisht pavarësisht disa indicive dyshime që pretendohet sikur Viktori ka qenë këtu në Shqipëri, ka marrë makina, ka lëvizur makinë. Absolutisht nuk kemi ndjenjë këtyre fakte dhe nuk na u lat që një me këtë aktit që është shkelje rënd kushtetuese. Partia Demokratike denoncon se biznesmeni shpallur në kërkim ndërkombëtar për korrupsion nga Zimbabwe është njeriu I Edi Ramës. Sipas Selis Blu, qeveria shqiptare vazhdon ta paguajë miliona euro për njeriun që zotron inceneratorin e Tiranës. Reagon Mirel Mërtiri, ku deklaron se fotoja e tij e përdorur nga mediat dhe emri I tij nuk ka lidhje me kontratën në Zimbabwe.
Partia Demokratike hedh akuza të forta ndaj qeverisë për lidhje me biznesmenin e përfshirë në një skandal korrupsioni në Afrikë, Klodian Mërtiri. Partia Demokratike thotë se ai është njeriu që mbron interesat e kryeministit Rama. Në një deklaratë për mediat, ish deputeti Klevis Balliu deklaroi se ky person vazhdon dhe i merr shqiptarëve miliona euro nëpërmjet partneritetit publik-privat. Në zemër të Afrikës, ministri i shëndetësisë dhe një biznesmen vendas u arrestuan pasi u verifikuan të përfshirë në një skandal korrupsioni $60 milion me shqiptarin e inceneratorit të Tiranës, Klodian Mërtiri. Ky është njeriu që mbron interesat e Edi Ramës, Arben Ahmetajt dhe Erion Veliajt tek kryevepra 400 milion euroshe e korrupsionit të Ramës, inceneratori dhe landfilli me PPP në Sharr. Mediat raportojnë se Klodian Mërtiri, i cili mban më shumë se një identitet, është shpallur në kërkim ndërkombëtar për skandalin e korrupsionit të Zimbabwes, por në Shqipëri biznesi i tij vazhdon i pacënuar. Inceneratori i Tiranës merr çdo muaj nga buxheti i shtetit rreth 1 milion euro. Selia Blu kërkon që spaktën setimet ndaj biznesmenit shqiptar Klodian Mërtiri në mënyrë që të zbulohet dhe verifikohet edhe aktiviteti i tij në Shqipëri. Është në detyrën e prokurorisë së posaçme antikorrupsion të hetoj këtë korrupsion që të çon jo vetëm në zyrën e një ministri, por në zyrën e vet kryeministrit të Shqipërisë. Shqiptarët meritojnë të paktën një drejtësi sa Zimbabwe. Ndërkohë, lidhur me këto akuza dhe këtë lajm, ka reaguar edhe Mirel Mërtiri, i cili thotë se përdorimi i fotove të tij nga mediat është dashakeq për të krijuar skandalin. Nëpërmjet një deklarate për mediat, Mërtiri shprehet se nuk ka asnjë lidhje me kompaninë dhe kontratën e përfolur në Zimbabwe mes kompanisë zvicerane Drax Consult Sagal dhe Nat Farm, dhe se deklarimet e thëna janë të pavërteta. Fotografitë e mia të publikuara gjithsesi në media nuk kanë asnjë lidhje me kontratën në fjalë, por është përdorur qëllimisht për të krijuar skandal dhe dëmtuar reputacionin tim. Unë nuk jam Ilir Dedja, mbyllet reagimi i Mirel Mërtirit. Në 24 orët e fundit ka patur një rënje të ndjeshme të numrit të rasteve të reja me COVID-19, vetëm 33 raste nga 71 të raportuara një ditë më parë. Ndërkohë nga mjekët po shihet me shqetësim të madh numri i lartë i hospitalizimeve në spitalin COVID-1, ku sipas Ministrisë së Shëndetësisë ndodhen 82 të shtruar, shifër që ja kalon edhe pikut të shtrimeve në valën e parë të pandemisë. Fundjava ka prodhuar një numër të madh shtrimesh në spitalin COVID-1. Burime për News24 thonë se janë 42 shtrime në ditë, ku rekordin që nga nisja e pandemisë e mban dita e shtunë me 19 shtrime, por lajmi i mirë është se ka patur një numër të konsiderueshëm rastesh të shëruara nga COVID-19. Aktualisht në spital ndodhen 82 pacientë të shtruar, prej të cilëve 10 në terapi, një i shtruar më shumë se sa gjatë kulmit të pandemisë, që përkon me datën 2 prill 2020, ku në 2 spitalet COVID numëroshin 81 të shtruar. Aktualisht kemi 82 pacientë të shtruar. 10 prej tyre janë në terapi intensive, një rast është i intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit, në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, janë kryer 239 testime për COVID-19 dhe prej cilëve kanë rezultuar pozitiv vetëm 33 raste. Kryesisht janë raste të reja në proces hetimi apo dhe kontakte të rasteve të konfirmuara më parë. Shpërndarja gjeografike e rasteve të konfirmuar COVID-19 në 24 orët e fundit është përkatësisht 23 raste në Tiranë, 8 raste në Shkodër, 1 rast në Pogradec dhe 1 rast në Kamës. Lajmi i mirë është se në 24 orët e fundit kemi të shëruar 25 qytetarë dhe numri total i të shëruarve që nga fillimi i epidemisë është në nivelin e 1159 rasteve. Ndërkohë në 24 orët e fundit, vjet re një rënje ndjeshme rasteve të reja me ulta e 3 javëve të fundit. Në vendin ton, aktualisht janë aktiv 792 persona COVID-19, kryesisht Tiranë, Shkodër dhe Durrës. Që prej nisjes së pandemisë, Ministria e Shëndetësisë ka llogaritur 44 viktima të shkaktuara nga koronavirusi SARS-CoV-2, ndërkohë një numër i konsiderueshëm vdekjesh të ndodhura në infektiv, sanatorium apo në reanimacionin qendror, edhe pse të diagnostikuara si COVID, janë cilësuar si raste asimptomatik. Ne tani do të shkëputemi për një hapësirë publicitare, pas pak me mua në studio do të jetë ish ministri i jashtëm zoti Kastrioti Islami, do të flasim për zgjedhjet në Serbi, por jo vetëm, do të prekim edhe aktualitetin në Shqipëri. Rikthehemi drejt për drejt pas një bllokimi të gjatë për shkak të pandemisë. Sot në mbrëmje nisën nga Durrësi 2 tragedjet e parë drejt Italisë.
Drejtori i Drejtorisë së Përgjithshme Detare, Paulin Dreu, thot se do të zbatohet me rigorozitet protokolli dhe tragetet do të operojnë me jo më shumë se 70% të kapacitetit. Hapja nuk do të jetë 100% për të gjithë njerëzit e lirshëm, por do vijojë në mënyrë graduale, ka filluar me gjithë personat që janë rezident në vendet e Bashkimit Evropian ose disponojnë dokumentat e Bashkimit Evropian, të cilët do të lëvizin lirshëm si nga Shqipëria dhe për në Shqipëri, do të lëvizin të gjithë diplomatët dhe administrata shtetërore, të cilët lëvizin për nevojat të punës dhe për nevojat të menaxhimit të situatave, si dhe u çdo një akses edhe diplomatëve të Kosovës. Mund të lëvizin edhe personat të cilët janë në nevoja emergjente për të lëvizur në spitale ose për kurim në shtetet e Bashkimit Evropian, të cilët janë pjesëtar ose familjar të personave rezidentë që rrinë në shtetet e Bashkimit Evropian. Kapaciteti do të jetë 70%, si dhe do të jenë rreptësisht të kontrollueshme masat ndaj Covidit, që nga hyrja në terminal, kalimi nga terminali në zorën kufitar dhe pastaj imbarkimi në tragete, i cili do bëhet me distancim dhe me mjete mbrojtëse. Do të monitorohen edhe tragetet, edhe qytetarët që do hyjnë në këtë tragete për masat që të kanë. Dhe nuk do të lejohet asnjë lloj qytetari, edhe pse janë rezident dhe kanë dokumenta, nëse nuk plotësojnë kushtet e urdhrit për masat anti-Covid. Kryeministrin Rama. Sigurisht presim të shufishohet prodhimi, shkoj rreth 600 kujtare. Në fakt, kryeministri ka gjithsej 250 hektar. Pjesa më e madhe janë arra në fushë, po është një arë shumë e mirë që do si vjet ka prodhimin e parë, ka sheg, ka lajthi, fiq, qershi, gjithsej 250 hektar bajame. Ndërkohë që ka krijuar konceptin e ciklit mbyllur duke përfshirë edhe një fermë ku janë me dele, me dhi, me lop dhe përpunimin e tyre të plot dhe edhe shitjen, sepse edhe rrjeti i supermarketeve ka vetë. Ne do shohim një nga pjesët e plantacionit, sot jemi tek pjesa që lidhet me kivin, edhe unë habita që një rrej mund prodhoj deri në 300 kg, është e çuditshme, po. Janë aplikantë në programin e parë, në thirrjen e dytë, kanë aplikuar në fakt jo për këtë fermë e kanë financuar totalisht vetë, si dhe fermën elektorale, për cilën në fakt kanë marrë mbështetje më parë nga skema kombëtare e mbështetjes, edhe për bletari, edhe për blegtori, edhe për disa mbjellje, po jo për këtë fermë, për këtë e kanë kryer të gjithë investimin vetë. Për sa i takon aplikimit në programin e parë, ka një fermë rreth 32 hektar, të cilën do ta mbjell me bajame. Është në fazë shurtimi, kështu që unë nuk dua të shprehem shumë për këtë proces. Jemi duke analizuar dosjen bashkërisht dhe duke shtuar dokumentacionin tjetër. Por ajo çka mund të them, meqense jemi sot këtu dhe po shfrytëzojmë mundësinë, është fakti që ne kemi konkluduar, kemi mbyllur skemën kombëtare të mbështetjes për këtë vit. Ditën e premte, ku kemi marrë 7.532 aplikime, një shifër rekord aplikimesh, ka qenë gjitha e kryer online, me 0 dokumenta. Brenda 10 ditësh dhe ne në fakt e kemi gati shumë shpejt do ta shpallim listën dhe me vijën e buxhetit, ku do të shpallim të gjithë aplikantët që janë brenda kësaj vije dhe të gjithë nevojat që ata kanë për dokumentacion e shtesë që kanë të bëjnë me çështjen e pronësisë tokës apo ndonjë sigurim shoqëror të cili nuk është paguar akoma. Brenda datës 3 korrik kemi këtë detyrim. Fermerët kanë 10 ditë kohë të plotësojnë dokumentacionin e tyre me këto që përmenda dhe pastaj AZBR bën verifikimin dhe kontrollin në terren për tufën bazë dhe për masat e tjera dhe më pas kryen pagesa. Objektivi jonë është që të kemi një përthithje 100% të fondit. Kemi më shumë kërkesë në fakt se sa fond kemi në dispozicion për shkak të faktit që kemi pas një prurje shumë të madhe aplikimesh dhe do të lobojmë në qeveri që kemi mundësinë të marrim më tepër fond për këto nevoja të fermerëve. Ndërkohë që ecim me kontraktimet e programit i parë të thirrjes së dytë, kemi aktualisht 129 kontrata me 43 milionë euro të angazhuara investime që po kryhen në programin i parë. Do të çelim një thirrje të tretë brenda vjeshtës, pasi duam dhe jemi në sfidë me ritmin e kohës që kemi mundësinë të sigurojmë përthithjen e fondit, do të mos vjekim asnjë lek nga i programi vënë në dispozicion për fermerët shqiptar. Dhe ecim me ritme shumë shpejta. Nuk e kemi mbyllur zyrën asnjë ditë gjatë kohës së Covidit.
kemi transferuar operacionet e zhbërës online, kemi kryer pagesa, kemi kryer gjithë thirrjen e skemës kombëtare, kemi kryer online gjatë kohës. Sa njerëz janë të punësuar këtu direkt dhe indirekt? Sa ke? Vetëm ke ky plantacion apo në tërë ciklin tënd? Po në fermën tonë blegtorale dhe në pemtari, siç e tha dhe Taulanti, janë rreth 250 hektarë zoti kryeministër. Nga këto 185 hektarë janë të mbjella me ara, 75 hektarë, i bi gati 20.000 rej, me bajame rreth 60 hektarë, i bi gati 17.000 rej, me shegë 12.000 rej që i bi gati ke 10 hektarë, me fiq të varietetit turk që janë gati 10.000 rej që i bi gati 20 hektarë dhe janë punëtor të bërdiqëm në fermën tonë rreth 40 vjet të siguruar. Po kështu indirekt pasaj që lidhen aty? Për punë sezonale, sasia e punëtorëve shkon deri në 150. Në grumullim, në vjelje, në përpunim dhe gjitha. Sa eksporton nga këto? Ky është viti 5, i gjithë mbjelljeve që kemi ne zoti kryeministër, është viti 5 dhe si vjet janë prodhim, kështu që nuk kemi filluar eksportin akoma. Vjet ka pasur një prodhim të vogël. Vjet kishim këtu gati 135 kujtal, siç e thash. Edhe nga shitur në tregun vendar. Po e përthiti djeg tregu vendar sepse arsyeja pse zgjodhëm ne kivin zoti kryeministër është që kivi me para se të vendosnim për gjitha fidantë që kemi mbjellur, për gjitha arat dhe bajamet, i bëm një studim tregut. Dhe e pam që tregu kishte një boshllëk në kivi, në ara, në bajame. Çdo gjë vinte nga jashtë. Kemi pritshmëri shumë të madhe, edhe të eksportojmë, përse nevojat e tregut vendës, po dhe eksporti. Eksportin do të kryejmë aty ku kemi marrë fidanet e arës, kemi rënë dakord që do e prodhojmë arën këtu, me punonësit tanë që punonësit mos punojnë në Greqi dhe në Itali, po të arrijnë të punësohen këtu tek neve, me punonësit tanë këtu dhe ta eksportojmë aty ku duhet. Po me lehtësi, Ndërsa me bajamet, lati shumë pak kam mirë, me bajame është e varietetit spanjoll, e provuara këtu në prodhim, sepse bajame në vitin e tretë e je prodhimi, është varietet shumë i mirë dhe do arrim deri në 30.000 rënj bajame të mbjella. Dhe tani kemi mbjell 17.000. 13.000 rënj i kemi bërë porosi tek fidanishte në Greqi dhe do i marrim në nëntor. Po bëjmë tokën gati edhe jemi për t'i mbjell bajame. Ka nevoja të vazhdueshme, në blegtori duan të ndërtojnë një fermë me cikël të mbyllur që tendencinë edhe të një badoje për përpunimin e qumshit, pasi aktualisht do bëjnë në mënyrë tradicionale. Kanë vetë 300 krerë, momentalisht duan të shkojnë në 2000. Janë fermerë dhe blegtor. Ne kemi një fermë me cikël të mbyllur. Kemi marrë modelin grek atëherë. Edhe njerëzit që punonin në Greqi i kemi marrë ke punësuar këtu tek ferma jonë blegtorale. Cikli mbyllur është që ke kullota. Edhe deri tek tregtimi me gjithë punëtorët, edhe me gjithë grek. Ajo që sot ka rëndësi nga ana jonë është që nuk na mungon buxheti. Domethënë sot ne kemi dispozicion të kombinuar buxhet shteti me buxhetin që Shqipëria merr falë aksesit në programin e mbështetjes europiane, në shumën më të madhe që s'ka bërë vaki ndonjëherë në gjithë këto vite. Pra, parat nuk mungojnë. Ajo që na ka munguar fillimisht për disa vite ka qenë një numër kritik njerëzish në bujqësi që të mendojnë në mënyrë vizionare dhe të mendojnë me projekt. Jo të thonë jam këtu me këtë trasën time me domate, me këtë trasën time me patate, s'di ku ta çoj, të vi shtetit ma marrë etj, por mendojnë me projekt. Dhe faktikisht, kjo që tha Fedoresha lidhur me aplikimet e skemës kombëtare këtë vit është një shenjë shumë domethënëse, jo aq për shumën në raport me gjithë nevojat përsa i përket atyre zërave, por raport për
sa shumë persona kanë shfrytzuar aplikimin online, se janë ata llafollogët e Tiranës edhe të Facebookut që thonë që katunarët nuk dinë përdorin internet, nuk dinë përdorin iPhones, nuk përdorin teknologjinë. Në fakt, këtu e vërteta është e kundërta, që njerëzit që jetojnë me punën kudo, edhe në majtë malit, i gjejnë rrugët, i gjejnë mënyrat dhe përdorin shumë më mirë se sa ata që janë në fakt katunarët e vërtet, nëse e përdorin fjalën në pejorativ, se katunarë janë vetu. Jam shumë krenar që jam katunar, se u bëm shumë qytetarë atje në Tiranë dhe kështu që më mirë katunar. Po ajo që na duhet është kemi sa më shumë vërmëndari produse me ciklën mbyllur dhe sa më shumë vërmëndari përpunuse. Faktikisht edhe në aspektin e agropërpunimit kemi rritje të konsiderueshme dhe kemi rritje të eksporteve edhe në agropërpunim. Kjo është një tjetër e dhënë shumë e rëndësishme e këtij transformimi. Pjesa më e madhe e programit të buxhetit të programit i parë shkon në agropërpunim. Nga tira e parë edhe kërkesa për tjetrin. Kështu që vetëm forca edhe sulm. Do qëmë zotin Rama, ndërkohë që do të shkëputemi tani për sporti publik qytetas dhe ndërqytetas nuk filloja sot, duke lënë pas zgjidhje mira qytetar. Rinisja e këtij shërbimi është thyrë për herë të dytë dhe kësaj radhe pa afat. Unioni i shoqatave të transportit paralajmëroi ditën e premte se nuk do të dilte në punë pa u plotësuar kërkesa. Transporti publik qytetas dhe ndërqytetas nuk nisi punën as këtë të hënë për shkak të refuzimit të punonjësve të këtij sektori, të cilët kanë kërkuar uljen e TVSH-s dhe heqjen e akcizës për naftën. Ata kërkojnë edhe pagën e dytë të luftës, duke sjellë në tryez argumentin se janë paguar për 3 muaj vetëm 40.000 lekë. Gjithashtu thonë se është kosto e shtuar për ta realizimi i protokollit të sigurisë në kuadër të masave për parandalimin e virusit. Në datë 19 qershor, shoqata e transportit të zhvilloi një protestë para Ministrisë së Infrastrukturës dhe bëri me dije se nuk do të dalin në punë as këtë të hënë, pa u ndryshuar protokollet dhe pa u plotësuar kërkesat e tyre. Sa kaq, vendimet e qeverisë në mbështetje të shoqatës së transportit urban janë njohja si shpenzim i zbritshëm i 100% i konsumit të naftës nga 43% që ishte deri më sot, si dhe heqja e të gjitha taksave dhe tarifave vendore për subjektet e transportit publik deri më datën 31 dhjetor, që duket se nuk kanë kënaqur pritshmëritë e punonjësve të transportit. Fillimisht ishte parashikuar që transporti të rihapej në datën 15 qershor, por Ministria e Infrastrukturës e shtyu me një javë për shkak të rritjes së rasteve të reja me COVID-19, duke thënë se përgjegjësia për të hapur dritën jeshile për funksionimin e transportit urban është e Komitetit Teknik të Ekspertëve, i cili nga ana e tij ende konsideron me risk këtë hapje. Ndërkohë, mijëra e qytetarëve, veçanërisht në Tiranë, kanë problem lëvizjen brenda qytetit për të shkuar në punë apo për të plotësuar nevojat e tyre, por edhe për këtë ende nuk ka një përgjigje se kur do të marrë fund ky shqetësim. 700.000 shqiptarë kanë kohë deri në 31 dhjetor të këtij viti për të aplikuar për kartë identiteti dhe pasaport biometrike. Vendimi për shtyrjen e afatit të aplikimit u miratua nga Komisioni i Sigurisë Kombëtare, ndërsa letërnjoftimet e shtetasëve të moshës mbi 75 vjeç do të jenë pa afat skadence, pra për aq kohë sa ata janë në jetë. Nuk do të ketë shtyrje të afatit për aplikim për kartë identiteti dhe pasaport biometrike përtej 31 dhjetorit 2020. Kjo datë është afati fundit i vendosur nga qeveria dhe i miratuar nga Komisioni i Sigurisë këtë të hënë. Kundër abstenime, nuk ka miratohet ky akt. Zëvendës Ministria e Brendshme Rovena Voda tha se 6 muajt e mbetur janë të mjaftueshëm që 700.000 qytetarë të aplikojnë dhe të pajisen me mjete identifikimi si pasaport biometrike dhe kartë identiteti. Ne me një llogaritje të thjeshtë pra menduam që duke shtyrë deri me 31 dhjetor pra 2020, ky afat pra tashmë nuk cënohet, ngelet një sasi tjetër prej 700.000 shtetas që duhet patjetër të pajisjen me kartë identiteti. Megjithatë, ritmi në fakt i aplikimit për karta identiteti ka qenë i kënaqshëm. Tashmë ky fluks në fakt ka filluar sërish në rritje. Kemi rreth 3.000 aplikime në ditë. Deputetët Qefalia dhe Dhima ngritën një zëri shqetësimin se 3.000 aplikime në ditë deri në fund të vitit janë të pamjaftueshme, që qytetarët të pajisen me mjete identifikimi para vitit të zgjedhor. Sa kaq, Zëvendës Ministria e Brendshme tha se zyrat aleat
e kanë treguar se mund të punojnë me eficiencë edhe nën presionin e kohës. Me ritmin që po eci juve, jemi relativisht shumë mbrapa. Ju thoni rreth 3000 në ditë. Nuk e ditë, po të hyjmë kalkulimeve i bie që jemi shumë mbrapa për të kapur numrin rreth 800.000 karta të cilët janë. Ndaj sanksionet e vendosura me ligj për pajisjen me kartë duhet patjetër ta vënë në alarm drejtorinë që merret drejt për drejt aleatin që të jenë të gjithë shtetet shqiptar të pajisur me karta dhe mos na ndodhi probleme të cilat me drejta opozita vazhdimisht artikulon kritika në drejtim pajisjes së këtyre shteteve. Pasi unë mendoj që kjo periudha është shumë e shkurtër, mendoj që mbase duhet të rishikohet të kemi një periudhë të paktën deri në 31 mars të vitit 2021. Zyrat e aleatit kanë përballuar edhe flukse shumë herë më të mëdha se 3500 në ditë. Unë besoj që ne në vitin e ardhshëm zgjedhor do ta kapim, besoj të gjithë qytetarët do të jenë të pajisur. Pavarësisht se do të krijohet një fluks në vijim, kjo kompani koncesionare i ka përballuar me sukses të gjitha flukset e mëdha të prodhimit të dokumentave biometrik. Vota tha se moshat e treta të cilat nuk kanë mundësi e shpeshherë as akses të aplikojnë online në platformën e Albania mund të shkojnë pranë sporteleve të policisë apo zyrave aleat për të marrë shërbimin, ndërsa moshat e reja dhe ato të mesme janë këshilluar të bëjnë aplikimin online për të mos patur grumbullim me njerëzish. Ajo theksoi se deri më sot ka pasur më tepër kërkesa për aplikim për pasaporta biometrike në raport me karta identiteti. Gjithashtu, Ministria e Brendshme ka propozuar miratimin e një projekt ligji për letërnjoftimet për kategoritë e personave mbi 75 vjeç. Ministria propozon që letërnjoftimi, pra karta e identitetit për personat e moshës mbi 75 vjeç, të jetë pa fat vlefshmërie, pra aq kohë sa janë në jetë. Presidenti Ilir Meta priti në takim ambasadorin Zef Mazi, i emëruar nga qeveria shqiptare si kryenegociatori për zhvillimin e negociatave për antarësimin në Bashkimin Evropian. Përmes një statusi në rrjetet sociale, kreu i shtetit tha se ishte një diskutim i hapur në mënyrë konstruktive për perspektivën e çeljes së negociatave. Meta nënvizon se ndërsa politika jon duhet të tregojë vullnet për plotësimin e kushteve, është e rëndësishme përgatitja teknike dhe rritja e kapaciteteve negociuese. Kreu i shtetit e ka siguruar kryenegociatorin Mazi për mbështetjen e plotë në detyrën e tij, duke theksuar se integrimi evropian është objektiv mbarkombëtar. Nga garancia shtetërore tek ulja e barrës fiskale, Lulzim Basha shpalos prioritetet e Partisë Demokratike për Ekonomi në takimin me shoqatën e mikrofinancës shqiptare. Basha tha se Partia Demokratike do të rrisë mundësitë për punësim përmes mbështetjes së biznesit. Shqetësimi për mungesën e likuiditetit dhe kriza ekonomike ishin në thelb të takimit që kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha zhvilloi me shoqatën e mikrofinancës shqiptare, me presidentin e shoqatës Arlinda Muja dhe sekretaren e përgjithshme Brunilda Isaj, kryedemokrati diskutoi për vështirësinë që po hasin bizneset e konsoliduara, ndërsa vonesat në ripagimin e kësteve dhe shtyrjet e detyruara kanë ulur me 60% arkëtimet vetëm në institucionet e mikrokreditit. Në takim u theksua se nëse nuk veprohet shpejt për tekalimin e krizës, do të rritet pamundësia e qytetarëve dhe bizneseve për t'i shlyer kredit. Për Partinë Demokratike, krijimi i mundësive për të hapur një biznes, fuqizimi i bizneseve të vogla, rritja e mundësive për punësim është një nga synimet kryesore të saj. Basha tha se në planin demokrat planifikohet garanci shtetërore ndaj institucioneve të mikrokreditit, për t'i ndihmuar ato në kreditimin e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme të drejtuara kryesisht nga të rinjt, ndërsa me prioritet do të konsiderohet edhe mbështetja për bujqësinë. Programi ekonomik i Partisë Demokratike, nënvizoi Basha, ka në fokus të tij uljen e barrës fiskale, sidomos për bizneset e vogla, mbështetjen me subvencione ndaj fermerit me të paktën 100 milionë euro në vit, eliminimin e procedurave të tepërta burokratike dhe krijimin e kushteve për konkurrencën e lirë dhe të ndershme, nëpërmjet një procesi dialogu me të gjithë aktorët kryesor të tregut financiar. Ministri i Brendshëm Sander Lesha u përball në Komisionin e Ligjeve me deputetin socialist Bashkim Fino. Replikat u përqendruan tek përdorimi i fondeve me burim pasuri të sekuestruara, të cilat Leshaj pretendonte se mund të përdoreshin në çdo kohë. Por Fino kundërshtoi duke theksuar se ato janë fonde që i përkasin buxhetit të shtetit e nuk mund të transferohen nga një vit në tjetrin. Përdorimi i fondeve të përfituara nga sekuestrimi dhe konfiskimi i pasurive të krimit ka shkaktuar debat në Komisionin Parlamentar të Ligjeve.
Ministri i Brendshëm Sandra Lesha i këmbguli që fondet e siguruara nga Agjencia e Administrimit të pasurive të sekuestruara dhe të konfiskuara të përdoret për te i vitit kalendarik kur ato përfitohen. Por deputeti i Bashkim Findo kundërshtoi, pasi sipas tij fondet janë të buxhetit të shtetit e përpasoj mund vetëm të përdoren gjatë vitit kalendarik. Për këtë ai kujtoi se ka institucione të cilat nuk janë në gjendje të përdorin të gjitha fondet e alokuara nga buxheti i shtetit. Fondet që sigurohen përmes sekuestrimit nuk i konsiderojmë si të ardhura buxhetore. I kemi dhënë mundësinë agjencisë që do t'i transferojnë në mënyrë që të përdoren me efektivitet në funksione e parandalimit të krimit. Po i futëm te buxheti, ato përfundimisht largohen nga destinacioni që është parashikuar. Mos harojmë që suksesi i kësaj reforme nuk kupton një përmirësim të funksioneve të drejtësisë penale, ndihmë për viktimat, kompensim për viktimat. Ata po kanë mundësi të realizojnë këto fonde, të realizojnë. Është si puna e buxhetit që disa institucione e realizojnë, në fund të vitit disa nuk e realizojnë. E çfarë thua tani reformë drejtësi, kur vjen KLP-ja, KLG-ja që i kemi dhënë fond pa fund këtu zonja Vasilita, dhe ata nuk e realizojnë dot buxhetin. Kanë mungesat të mosrealizimit të buxhetit, qoftë në paga, qoftë në investime, qoftë në shpenzime. E pse duhet jap fonde pa fundun, të marrë nga taksat e shqiptarëve të jap fonde një institucioni kur nuk i realizon fondet? Projekt ligji përcakton që gjykata të emërojë Agjencinë e Administrimit të Pasurive të sekuestruara dhe të konfiskuara si administratori këtyre pasurive. Ligji parashikon që po këtë kompetencë që ka gjykata ta ketë përsëri, por tashmë të caktojë në mënyrë të permanente dhe çdo rast një administrator që është një institucion, që është agjencia. Por gjykatës i ngjelet prapë kompetencat të gjykatës dhe prokurorisë, i ngjelet kompetencat në ligj për të kontrolluar agjencinë sa herë gjykon nevojshme, ndërkohë që agjencia ka detyrimin të informojë edhe gjykatën, edhe prokurorin për veprimtarinë e saj, duke përfshirë dhe listën e administratorëve që cakton edhe gjëra të tjera të natyrës. Në Komisionin Parlamentar të Ligjeve u miratuan 2 aktet normative, sipas të cilave proceset gjyqësore dhe aktiviteti i përmbarimit rikthehet në kushtet normale, por nën masa të rrepta sigurie për parandalimin e pandemisë së COVID-19. Ligjvënësit gjithashtu votuan edhe aktin normativ të qeverisë, që sanksionon zgjatjen e vlefshmërisë së pasaportave deri në fund të vitit 2020. Ishte edicioni lajmeve në News24, për më gjurë ftëm klikoni në balkanweb.com, mund të në ndishtë edhe përmes live streamit, por edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube, News24 Albania. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, mirë takofshi.